Vazhdojmë, kryej punë. Raport vjetor i punës së Këshillit Bashkiak të vitit 2025, zoti Jushi. Po, e kanë përgatitur të raportin vjetor që kemi Për bërë 2025, Këshilli Bashkiak. për këshillin. Vitit kaluar. Thjesht duhet të miratu nga ana e këshillit, të dokument i miratuar për raportin Ka për të gjë Dhe punimet juaja. Po, kam unë, i nderuar zoti kryetar. Po, shëna. Dhe zoti sekretar, i nderuar zoti sekretar, as për ty. Po, Kam një vërejtje edhe sugjerima që duhet, se ne nuk kena pas një lloj trajnimi, që po vojmë që 3 vjet, na si kështë të kena pas një lloj trajnimi edhe gjonë. Ti du t'i përbërlu këto gjona. Atëherë në kuadrin e edhe përpunimit të raportit vjetor, e kemi specifikuar që nga janari i këtij viti, specifikisht do ketë trajnime të veçanta për gjithë Që në janar? Që në janar? Nga fillimi i janarit e për këtë vit. Fal, fal, lutem që në janar, që në vit? I vitit 2026. Janari- Janari deri në fund atëherë e kupton. Po. Ka fillu një janar. Do keni trajnime të posaçme për të gjitha grupet politike që janë në Këshillin Bashkiak Has. Kanë vazhdu i pjesë, tash i Jo, mendoj. na s'kena informacion kush ka vazhdu. Atëherë po ta jap informacionin. Jo. Një ndër grupet, domethënë kryetari ka shku. Si s'ka shku kryetari? Enveri ka shku. Po, Edhe Sadria ka shku. Tash i shtemu e i radhës e me grupin tanë Grupin A shumë mirë. Po, ata kjo. Si shishë s'po vjen Se kena qenë për këshill, kena qenë. Abe, ti si kalim shishë s'po vjen të tërë. Se vetëm i grupet nuk vjen. Jo. Shëna, dëgjoni, po ti pra shpërndarje. Të kenë të drejtë të shkruajnë marrë pjesë të Sipas porosisë sa shënu, Normalisht, se po Jo, nëse falët e kënajta. Jo. Do të po po fjalë. Duket Hamiti e kanë poshtë. Atëherë, pasë nga rrë, ti ka për tjetër gjë, Hamit? Jo, kena po ma vonë. Pa vonë. Qose të jo. Mund ta kalojmë votim këtë pikë? Po. Kush është pro? Kundra, abstenim, miratohet, faleminderit. Kalojmë pikën e radhës që e shtymë me marrëveshje. Ndryshimet në strukturën organizative të Bashkisë Has. Rrëndoj që Fatimja. Sheta. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Kemi një ndryshim në strukturën organizative të Bashkisë Has. Ju propozojmë për miratim një ndryshim në strukturën organizative. Pozicioni i punës kryeinspektor i Policisë Bashkiake të transferohet në pozicionin e punës shofer tek sektori i MZSH, pra shërbimi i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Kjo është provizore e vazhdueshme. Për vitin 2026. Je qysh me atë vetë. Po. Atëherë, e mos e çfarë problemi ka? Se po kjo ndryshim nga drejtor shofer se kupton. Çfarë edhe herë? Thjesht nuk do rritet numri i pozicioneve të punës në strukturë dhe e kemi bërë këtë ndryshim. Nga drejtor shofer. Nga kryeinspektori i Policisë Bashkiake ka qenë vend vakant. Ka qenë bosh. Po, ka qenë vakant dhe ka kalu tek sektori i MZSH. Po. Kush ka pranuar Jo. Jo, thjesht pozicioni i punës. Tash na firmatim do të ditë. S'ka ka paguar po vetë. Po ju. A u rrugua me edhe të pranoj edhe. Ai ç'është pranoj edhe. Kush është në zë? Jo, ka Po i Fatim Këshilli, dëgjoj, po. Po. Anita. Ne në gjë e kemi për sa të vogël. A mundemi të bëjmë një pyetje Po. kolegës Fatime? Doja të pyesja, tani tek ky ndryshim pozicioni që është bërë, është ndryshuar kategoria e pagës. Edhe Thjesht nuk kategoria është shu, po, paga do jetë sipas VKM-s për MZSH-n, po. Po mbështetur brenda fondit pagave të bashkisë. Nuk do vjen, domethënë, nga ministria, po do jetë brenda fondit pagave. Po, do paguhet nga bashkia, domethënë, nuk do vije. Do vi fond Jo, shtesë do i paguhet nga dedikuar për këtë bashkia, po, pagesë. jo. Domethënë, thjesht ndryshon pozicioni. Po, pozicioni nuk është- pozicioni dhe si rrjedhor, Edhe ndryshon edhe paga, kategoria po, e edhe pagës. kategoria. Kategoria e pagës. Nuk është këtu pozicion i ri, domethënë, po thjesht është transferuar nga 307 307. Sot në fakt, personi që bëhet fjalë është i punësuar, është i inspektor. Ne jemi jo, thjesht pozicioni i punës, kryeinspektori i policisë është ndërruar në pozicion punë shofer. Edhe A drejtë? Ola po i Thjesht transferim pozicioni punë. Ka qenë vakant edhe Unë të jam në bashkë, tash kam të respektoj, do të të një unë ta në Duket propozimi që mund të shkojë. Transferohet. Shkurtohet, shkurtohet. Okej, Shkurtohet organikën numra që ka shkurtohet pozicioni për inspektorin. Shkurtohet organika që ka shkurtohet struktura. Të respektojnë në ZSH. Kështu jo transferohet. Po brenda drejtorisë, a më kupton, brenda drejtorisë. Brenda strukturës, se falë, o zotëri. Brenda strukturës, shkurtohet Pozicioni i punës për inspektor, Nga vendimi i Këshillit të Bashkisë numër ashtë kaq, për miratimin e strukturës. Organikë. Pra ne strukturën me sipas akteve ligjore kanë miratuar me atë drejtore. Sepse ne miratojmë pllakën edhe në tokë. Propozohet, shkurtohet struktura, shkurtohet struktura, edhe se shkurtohet pozicioni i kryeinspektorit, çfarë? Bashkisë bashkiake, shtohet, shtohet shofer të sektorit Shofer. të Dhe shkon te artikulli tjetër. Çto shofer? Atëherë, miratimi i pagës e këto janë Janë këtu, të vetëm e përkatëse. Po, gjithsesi ne si këshilltar nuk e disponojmë dokumentacionin e këtij ndryshimi. Ne po e diskutojmë, por nuk e diskutojmë. Ose jo, vetëm në qoftë se unë e kam mundësi. Ka qenë, besoj, të sekretariati e kam dorëzuar si për vendim. Po flasim pa dokumentacion përpara. A e keni dorëzuar te këshilli? Atëherë, ka më pyetje tjetër në vazhdim para të kalojmë në Për vendimin. Nuk e di nëse Ka kush pyetje për total. Po mi gjo. O Armida. Ka kush e pyetje tjetër në vazhdim? Do ma kenë, ue. Jo, kalojmë në një lutem. Kush është pro? Kundra, abstenim, miratohet. Në lidhje me këtë kena edhe disa blerje që i kanë bërë, na kanë bërë kërkesë. Në zbatim të nenit 54 të ligjit që rregullon bashkimin 2013 për rregull qeverisë vendore për mbrojtjen civile, ligji 2007 e tjerë, i kërkojmë Këshillit Bashkiak të miratojë projektin si përposhtë. Furnizim, vendosje saraçinese. Furnizim, vendosje hidrante për zjarrfikëse, montim në trotuar mbi tokë. Tash, relatori i kësaj çështje zoti Maroz Allofi. Urdhëro zoti Maroz në këshillin. Ose dy, se një edhe një datë për gjatë. Vlera më gjithë punimet janë se 2 milion e 245 lekë. Tre. Po kërë, inshallah keni lek, një vjen ju, Kornel Andrezë. Që më thonë, Po, edhe jo fondi kurzu. Që gjetë shërbim popullit, Që që fondi bërë kurzu me komunitetit. Zoti është shpërblim. Sa sa qinesa si Asa e shinesë dhe dhe tjetër, për gjatë Ato qytet, po për të parë, po Ma nevojshëm, shumë. të dy, të dy të rezervare. Atëherë, punohet vendimi për sa qinesa për cilën e A ka kush Sa qinesa janë për hidron. Se keni relacion si se Jo se kena hiç. Jo se Jo tash mos është rezervuar topi, sa të S'kena kjo jashtë rendit Nuk ditës. si të drejtore se keni për momentin sot. Kemi por dy gjatë janë edhe Ja, shumë okej. Po, Ja, po, na intereson se ai është një farë. Por rrugë dhe të çfarë. Është është një farë që rezervuar jo. Se kena hiç. Ja, shumë okej, rregull. A ka kush tjetër pyetje? Jo, jo, s'patëm më. A ka kush ta Ja, shumë nevojshëm sa që ne. Ata hedhim votimin. Janë të nevojshme të ishte me një kushtojnë. A kena për rezervuar në topit. A ki gjë me sjellë? Po jam shumë interesuar. Këto sa qinesa janë për rezervuar në topit. A ti po. A ti Po, po. po, edhe të sqarova, për moment po tash të specifikuar. A ki po. Po do të Po, nëse është për atë që dihet, pyetës së parë bëhet fjalë. Unë jam interesuar për gjithë Jo, një rezervuar. bonë ide, po se përcaktuar nuk marrë shkojnë të Po, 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 po. Po, sa Janë asaj që është për topin. A u pyet gjatë tjetër kush ka ta çon? Para të kalojmë votim. Jo, po këtë ikë. Kalojmë votim. Kur është dakord ju lutem? Kundra, abstenim, miratohet. Faleminderit. Kalojmë në pika të ndryshme. Ndë, zoti kryetar, me leja, ka mundësi? Pa tjetër që po. Ndërum zoti kryetar, ndërum zoti këshilltar. Po. Në janar, ku kalu buxhetin, e? Po. Me zotin Sahet Beshi kena po diskutuar me, e lamë që për specialistët Po. do të ketë rritje. Mrena VKM se ka ardhë nga Po. deleguar, fati deleguar që quhet. Këto tjerë ju ka rritë rrogën, kurse socialistët nuk shohim rritë rrogën. Tash, Isha një sen, e zuës në kryetara, arsyeja pse, sa socialista janë, bëhet i vlerë duke falë. Afërsisht 2800 lek të reja, për person. E kena diskutu, ka thonë Saidi po. Më mështet mu, jo. Po jo, ka mështet, mi ka diskutu atë. Saidi tha, tha sa të bëhen tha buxheti i ri, tha të bëhen të dhe kjo shtesë për specialistët. Tash nuk shohet ato kanë ankesa, normal. Do të thonë te zyra të gjithë specialistët të arsimit sepse gjithsesi vjen A, po, po. Po, dhe vaj. Sa do shta, Armida di ma mirë, se ka kryetar Komisionit Ekonomisë, e i di këto çështje pas ma ashtu. Ja se vjen drejtor sa i pjesë, po i ka sqaruar të gjithë specialistët. Nuk di se për kohë. Jo, ne në këshill nuk ka sqaruar, ka thonë do të ketë rritje rrogë, tha do të ketë rritje. Specialista, pa ka lasë për 2800 lekë. Tre, tre. Mujor. 28.000 lekë. Gjitha ka shku maksimum. Po, specialistët kanë ngel aty ku janë. Tash ka që isha. A u bërë se rrogë të ndryshe da? Mregu, vije zotë sa e. Planin operacional. Pse është? E shtym edhe e dam edhe në Po. program. E kena shty për kapër, ky nuk ka lënë mosat ky kjo. Ja. Ky rregull ja. Thamë na bashkim për fund e la, më përsa. Ja, e na ta mos. Ka lënë pika 9. Në rregullore nuk i kthehet pika. Unë të bëj privilegj, ai ju takon pa Po, po. me hek azhurnimin e pyetjes, Po, po. çështjes, u krye. Me vendim këshillit nuk i duhet pika. Shtihet, nga azhurnohet nuk ka më. Atëherë. Po, do të kasati. Atëherë kalojmë tek pika 9 e cila u shkruar. Atëherë, kalojmë në pikën që ne kena azhurnuar. Po, po, okej. A mund të Po, po, shty. Po, më desh, më desh kjo. Më desh nuk është një si mos pa. Kalojmë në Cilën pikë pa ky djali tash? Atë bile. Na, po, po. Plan operacional i zhvillimit lokal. Po, plani operacional, Dinamika strati. Po. plani operacional që kemi zhvillu, është një përditësim i planit të kalu. Po. Do me thonë, është hartu në bashkëpunim me kryestrukturat e bashkisë. Po. Kemi jemi shpërndarë disa pika, analizë e gjendjes aktuale në aspektin demografik, ekonomik, mjedisor, identifikimi i problemeve, sfidave kryesore të zhvillimit lokal, përcaktimi i objektivave dhe prioriteteve operacionale, plani i investimeve dhe për projekte konkrete afatgjate dhe afatmesme, masat e zhvillimit të sektorëve kryesore të Këto infrastrukturës. që po i lexon, ajo ke gjuhë shqiptare, ai ka gjuhë Po, po, po. Atëherë, çka kina gjë më ta thonë shtesë. Kjo është një përgjithësim. Kjo është plan afatshkurtër. Po, se do është përgjithësim. U krye. I plani tjetër. Ja, i ka lexuar, i ka parasysh. Po. Atëherë, vazhdojmë me ku ka le pyetje të planit operacional. Pas kemi po. Atëherë, jemi dakord kalojmë votim. Kryen korsi të Po. Nderuar kryetar i Këshillit. Po. Sot të gjithë këshilltarët kanë shumë mungesa në dokumentacion. Edhe unë se kam këtë. Askush. Tani unë nuk e di tani nëse e kam. Nuk e kena. Plani operacional është për të dhe të papushtuar. Po u keni rregull Para për se ne. ka Nuk e kena. Plani operacional i mbrojtur nga ana e zotit Selami. Po të shpërndajmë E kena pa në katër kopje, një duma që me ta paraqit edhe ty, por ka një volum aq të madh, sa që realisht Në e-mail do. Te neve. Okej, okej. Sot iku ky muhabet, po problemi është për herë tjera. Shumë dakord tani. Unë nga që e kam Kina që më miratu. Edhe i nuk ja, nuk e ka. Nuk e ka. Nuk e ka një email. Tash jo kemi lënë për mungesë. Krye, të nderuar qytetarë, për këtë avari ju kërkoj, keni plotësisht drejt. Unë e hedhim as në web se Keni plotësisht drejt. Ju kërkoj një herë tjetër, besoj se do të qoftë. Ke shumë lloj. Po, kur Atëherë, me këto parametra që i kemi sot, jeni dakord ta hedhim votim ta kalojmë apo jo? Po, po, po. Atëherë, kur është pro ju lutem? Kundra, abstenim, miratohet faleminderit. Se vi, se E morëm vesh, na të kur më dihet tash. Edhe këtë e mos ma mbi atu. Kalojmë në pika të ndryshme. Po shumë, o përsa, më falë, dhe u të një kryetar. Po. Me që ka ardhë zoti sa na shpjegoi çfarë pikë që sa ta keqe po thonë. Problemin e Nuk di pse erdhi. specialistëve. Nuk di pse erdhi. Mirë bëri që erdhi, nuk di pse erdhi. Nuk di pse erdhi, çfarë po. Shikoni mirë që erdhi, po nuk di pse erdhi, s'ka pas pikë mbete ky. Po po, s'kam qenë. Po, ka kërku dy tretat e këshilltarëve. Po, ka këshilltar, mund t'ja bësh pyetje. Po, ja po, zoti i nderuar zoti Meçi. Ne, kur miratuam buxhetin, Po ka thënë i lirë. Ka dalë në dhjetor, e lamë se për specialistët, sa sa të miratohet buxheti, do të shikohet për vlerë 28.000 lekë vjetra, ose 2.800 lekë. Tash, ti thonë të ta sjellim, nuk po shohim gjë, unë, unë mu i katë që nuk po shohim gjë, ato kanë ankesa normal se edhe shumë e madhe, po shumë e vogël nuk është. Gjithë ju ka rritë rroga, ato, ato kanë ngela që s'u ka qenë specialista. A ka mundësi të shpjegim? Jo, s'ka me. S'ka me emër. Ka me emër, me emër specialist. Nuk ka nevojë për emër. As edhe për emër. Do të çap steu, kur e biznes. Vazhdo zoti Beshi. Atëherë kur është kalu buxheti janë bërë rregullimet për gjitha pozicionet e tjera, kurse ka pas detyrë sektori i personelit me nda klasat e pagave. Për arsye se disa nga specialistët janë shërbim civil, që u takon tjetër trajtim, kanë letra, kanë dokumente, dhe ka specialista që nuk janë ngarkuar me punë dhe duhet të marrin grup tjetër. Këto nuk janë bo, nuk e di se janë bo nga sektori përkatës, ne po s'marrë ky studim ndarja në klasa, nuk mund të bëjmë... A ka një afat kur marrë ky studim, pa, kur fillon, po, kur mbaron? Duhet të ish bo, duhet të ish bo. Deri tash, nuk e di ndoshta s'ka qenë miratimi i kryetarit ose një. Jo, ne ne Po, kërkojmë na kena pas përgjegjësin që ka po, këtë detyrë, i gjithë po me na dhënë shpjegim ata. I gjithë stafi i bashkisë përjashtuar. Janë nga 28 vetë, po du. Po janë 28 vetë. 28 vetë. Po nuk është që janë penalizuar se i gjithë stafi jashtë jashtë këtij grupi kena marrë minus 20.000 lekë vjet paga. Dhe treja, treja, jo. Jo, po, jo, ka taku me marrë, se keni marrë te. Bashkisë edhe i kësi. Tash keni marrë 2 3 fiqe, 10 fiqe aty. Po jo 10 fiqe, po i takon 15 fiqe aty. E, nuk e ke studiu ti këta. Jo, jo, po po studioj se pak. Është ila ila po marr me tregti, vidim të gjona. Është me tregti e marr, po kjo vetëm i këshill. Ah, vetëm i këshill, po tash. Nuk e tjetër me 1 milion e 500 mijë. Ky me 450 mijë nuk është normale, se ka familje edhe atje. Nuk është atë. Edhe në fakt që do të thotë një gjë. S'u më hi fuqi kur i vazhdon paga për shembull. Ditën kur dalin vendime. Po, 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 ndoshta edhe 5 muaj sër fuqi. Nuk ka fuqi për me vepru sa asnjë vendim. Ata gjitha pagat janë bërë me VKM. Aty janë sipas vendimit të Këshillit Ministrave, këta nuk ka rregullu për këtë arsye. Jo, do i ulim atë. Jo, jo, të bëjmë propozim me ul. Pra, Nuk di këto që atë të bëjmë. Ja, pjesërisht, ja. Pjesërisht. Për pjesën tjetër radhë tjetër. Po. Do t'i vesh një tjetër. A mund ta pyes unë për Po, normal, unë jam i Jo, po. Jemi diskutuar shpesh herë. Pjesën e edukatorës, me që është pjesë e domethënë e punonjësve të bashkisë. Përse nuk kalon ato dy orë drejtuesi së rrjetit profesional, me që unë çdo muaj e kaloj me firmë në rrugë, e kam në mund e një. Që ndodhë për dy orë më diskutu të bashkia? Bashkë, ta do akon me formë, me të ndryshë, s'ka zonë pa asë. Nuk i interesohet ky këshilltar për punë të vetë, apo i ka pa të specialista. E shpjegimi, Në s'ku me kallaj ka për për Unë e kam shikuar ata vendimin e Këshillit të Ministrave për këtë rast, edhe nuk e jep që të tjerë bëhet kompensim me pagë, po thotë duhet kompensohen orët e mësimit. Domthon duhet ulet ngarkesa për dy orë duhet të njihen orë mësimi, jo shpërblim. Nuk e parashikon shpërblim. Nuk ke mundësi. Më duhet kam tash i vendim me veti Jo, që ta... Ja, nuk na marrë vendim. Po pra, tash pa kërkojmë. Unë do të pagu dy orë, më keni të pagu dy orë me dorë. Po ti nuk po kërkon. Sa sa do t'i pagu? Po të thotë do t'i pagu, të kishim pagu. Po unë e kam I njihet kompensim mësim. Në dy orë i quhet mësim dhe duhet ulet ngarkesa. Gjithë drejtuesit e rrjetit profesional do të paguhen me dy orë shtesë. Krejt bashkia Has një drejtues pa edukatorët. Kaq problem bëhet për një edukator me i pagu ato orë. Jo, nuk është një, ka ka Jo, gjithë një ngarkesë. drejtues e rrjetit keni vetëm ne. Në krejt e rrjetin e Hasit, drejtues e rrjetit janë shni, tek edukatorët. Pastaj pjesa tjetër i takon e, arsimit, Ministrisë së Arsimit, ato paguhen nga zyra arsimore. Unë po diskutoj vetëm për pjesën që është pjesë që do do e paguaj bashkia. Se do diskutohet kaq shumë për një drejtues, bashkia dhe edukatorët ka një drejtues. Pa i edhe për latë ka llafe, apo se për kretë. Jo, okay, një, për një që diskutohet kaq shumë. Drejtuesit e tjerë janë pjesë e zyrës arsimore, paguhen nga Ministria e Arsimit, kjo është e bashkisë. Kjo për kretë, për gjatë. Udhëzimi nuk është 14 vjet, 10 17. Atëherë, pika 16 e atij thot, mësuesi që drejton rrjetin profesional në arsimin parashkollor dhe arsimin e mesëm dhe të lartë, i llogaritën 2 orë mësim në javë. Ngarkesë, nuk thot pagesë. Po por ngarkesë dhe pagesë është ajo ngarkesa nuk është i llogaritën si llogaritën për Hiqën dy orë për tjetër, hiqën Po por s'kemi një edukatorët nuk Po vetëm norma ajo, hiqën dy orë për Nuk do të heqja, i llogaritën. I llogaritën. Atëherë, nëse nëse normën e ke plot, i ja pagu, nëse se pa ja i ka Ja një nëse që ka normën, ja 18 orë por Është i llogaritën Koleg, orë, thot. Edukatorës nuk ke si me ja heq, do me lënë një ditë pushim me ja kalu dy orë. A ke As direkt me me fëmijë. shqipet, e, ke gjohë shqipet me 20 orë normë. Janë edukatorë kolegë të nderuar. Norma, 2 orë, quhen orë rrjetit që mbulon 20 orë shqipet. A është për një apo për për gjithë? Edukatorës nuk ke ku me ja heq, se vetëm me lënë pushim nuk ke. Është është direkt me me fëmijë, është direkt të punu me fëmijë. Nuk ke si me ja heq 2 orë te. Nuk do të thotë aty i heqën, i llogaritën. I llogaritën. Po pra. Po, nuk do t'i paguaj. I llogaritën. Po por kur do t'i llogaritën, i paguhen atëherë. Po i paguan, po po jo me ngarkesë. Do të ngarkesë. Po kur thuj llogaritën, ç'do të thotë? Po Po, i llogaritën pra. i llogaritën, llogaritën për mu pagu. Kjo është ideja. Po po pra, po si si si. Po, i llogaritën po ngarkesë. Atëherë po, ngarkesën e pa 30, ti ashtu edhe 2 2 orë dalin një orë. Po si e një normë, i llogaritën për normë. Po s'ke si si marrë, edukatorës nuk ke si me me shumë. Ha, Tek e tek më thanë se. Okej. Ne më shkuar, po, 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 do të Po, Ne sot Ja dhe ndyshe. Vetëm sot pa. Ne më shkuar. Vedite se u sqarove dyshe. Jo, nuk u sqarova. Jo, sa sqarova, u sqarova, sqarova, tjetër sqarova. Fjala llogarit. Unë kam ku ma marr me dërë fjala jote ja. Atëre, e ndreshim ne. Ja, se i s'ka bërë ky pastaj. A ki po? Për gjithë lek. Ndërrosh shqiptar. Mos me ti do lek. Ndërrosh shqiptar. Nuk e përgjigj si që. Edhe një herë ju të përgjigj. Jo, jo, unë nuk më ja. Shtesën këtë mamë. Edhe një herë shqiptar. Avi, ta mbarove. Po duhet. Unë Nuk jem dakord. thjeshta ta vazhdoj si I llogaritën, llogaritja është për pagesë, Do ka llogaritje të për performancë dukje. U dysh. Po pra, nga Mos e kemi ke dikti, po. Thjeshta ta vazhdoj në pikën që kanë ngjenë zotin sekretar pa fjalë. Unë Të nderuar kryetar, të nderuar këshilltarë. Nga ky moment nuk ka kuorum për të vazhduar mbledhja. Unë mendoj të marrë se mund të vazhdojë mbledhja Pika tjera. me kërkesa të ndryshme. Po pse i kena të? Po du me folë për nënkryetar, të drejtorin nënkryetar të bashkisë dhe ty. Mbledhja sot që nuk është e përgatitur. Dhe si pasoj, nuk mundesh me fut me shkojtë të të ndryshme, me fut një pikë shumë të rëndësishme. Projekt, një projekt vendim të ndryshme. Ku keni gjetë këtë praktikë të ndryshme me fut projekt vendim. Dhe e keni gjetë edhe si praktikë shtesa e midis. Pse si një internet pa përgatitur? Pse u vi shtesa e midis, të në shtesë sot, shtesë nesër, shtesë mas nesër. Vjen për ndryshimin në buxhet, shtesa e midis. Si të vjen për ndryshimin në buxhet? Flet. Ndryshimin strukturës në buxhet, shtesa e midis. Nuk shkon të jesh Shumë e thatë, vajtë, nuk shkon. Po, vetë. Do të serioz. Do të jeni serioz. Edhe ne do të bëhemi serioz. Do faj kemi nashtë me letin, se nuk e lo ma ndryshuar e vitish, po po, që ashtu mirë, po së po, Dhe këshilltarët kanë shumë të drejtë që kërkojnë dokumentacion. I thu, vjen këtu me projektvendim, i thu, e lexon ti projektvendimin nëse kemi parë. Nuk shkon kjo, po problemi që edhe nuk është punë se ne jemi ndan për një ndryshim, ne kemi një qëllim. Mos me pengu, mos me pengu punën tuaj, por edhe ne më thonë korrekt në punën tuaj, kemi shkret. Vinë të më mbrojt projektvendimin, nuk di çfarë thotë. Vini specialista më më mbrojt projektvendimin. Ose, nuk, nuk është rëndësi më ardhë drejtora që është. Duhet me ardhë me mbrojt projektvendimin siç duhet. Ai që ka Dhe më thonë, më thonë ai si ka përpilu, përpilu person teknik. Nuk ka rëndësi ardhë drejtori, se nëse mi ty po, ardhë në drejtori, drejtori financë. Personi që e mbron projektvendimin duhet me qenë specializuar. Kur të ta pyesin këshilltarët me ditë çfarë të thonë. Sot fola si s'po. Jo, shumë mirë. Kjo Daj ti. Shumë e goditur mirë. Po jo. Zotë në zotë në kryetar, nuk vjen punojës në raport. Çfarë çfarë është? Po sa të torë kryetare, Ne do të kryetare. Ne do kryetare, po si. Sa dhe sot, kjo ka jashtë, shkrat që të vjetë së kryetare në Po do të mbroj kryetarin. Hajtë sot, hajtë nesër. Hajtë sot, hajtë nesër. Edhe diçka. Nuk është e shkruar në punë se në mbledhjen e këshillit do pjesë patjetër në kryetari. Vjen në kryetari, vjen kryetari, vjen në kryetari, nuk është e thënë. Nuk është e thënë, ka punojës. Nuk do ka diku shkruar se do të marrin pjesë kryetari. Sipas rëndësisë, vjen kryetari, nuk vjen kryetari dhe nuk vjen kryetari. Kjo nuk nuk ka ndonjë problem. Problemi është sot në kryetari vërtet është shteti. Po problemi është se serioziteti i administratës. Unë mendimin tim, ndoshta kam gabim. Jo, shumë okay. E ki më drejt te për si Nuk e mbasoj. Nuk të marrë sheveliti, marrove. Sheveliti, ti mo. Jo, jo, faleminderit. A dhe ndërë këta, duke ju falënderuar dhe vërtet po, dhe një të Dhe, në këtë rast,